Unë ju them që plani ynë i kundër veprimit nuk parashikon rritjen e çmimit të energjisë për konsumatorët familjar e për biznesin e vogël, as parashikon ndonjë operacion kufizimesh të furnizimit me energji elektrike në shkallë vendi. Studia e kësaj krize dhe është e rëndësishme përsëri të dëgjojmë njëri tjetrin, sipas ekspertëve ndërkombëtar, po dhe në gjykime e disa qeverive mike, me të cilat jemi konsultuar për si e shohin dhe qysh duan të adresojnë krizën, parashikohet ta ketë fazën e saj agresive deri në fillim verën e ardhshme. Natyrisht këto janë parashikime. Mund ndodhë më parë, por mos qoftë e thënë, mund të zgjas edhe më pas. Megjithatë, plani ynë mbulon pikërisht këtë periudhë. Ndërkohë që qeveria po përgatitet edhe për një konsultim kombëtar brenda këtij viti me të gjithë ju, ku do të kërkojmë ta jepni opinionin tuaj mbi këtë çështje, dhe jo vetëm mbi këtë çështje në fakt. Ne kemi nevojë ta dëgjojmë shumë njëri tjetrin dhe ta bëjmë këtë me të gjitha mënyrat, sepse në fundit ne jemi këtu për njëri tjetrin. Ne ndajmë të njëjtat qëllime të përbashkëta për këtë vend. Edhe pse mund të kemi opinione shumë të ndryshme për se si arrihet drejt atyre qëllimeve. Por unë besoj se është koha që dallimin shumë të madh mes përplasjes së opinioneve mes politikanëve dhe të pasjes opinioneve të kundërta mes njerëzve të zakonshëm, ta kthejmë në një avantazh, në një mirësi kombëtare, duke e kthyer ballafashimin e opinioneve të kundërta mes qytetarëve në një burim të ri, të çmuar, energjie kombëtare për vendimmarrjet e vështira të qeverisë. Qeveria vërtet del nga zgjedhjet si përfaqësi e palës fituese mes palëve ngar, por është në detyrë 4 vjet për të qenë palë me Shqipërinë, në interesat kombëtare dhe qytetare të të gjithë popullit shqiptar. Pavarësisht dallimeve politike, aq më pak partijake mes shqiptarëve. Plani ynë i kundër veprimit ndaj krizës energjetike ka 3 pika. E para, garantimin e furnizimit pa ndërprerje me energji elektrike për të gjithë. Vijon një numër masash të detajuara. E dyta, mbrojtjen e familjeve dhe biznesin e vogël nga rritja e çmimit të energjisë elektrike. Vijon një numër masash të detajuara. E treta, garantimin e fondit nevojshëm likuid për ndërveprimin me tregun e energjisë elektrike. Vijon detajimi i instrumenteve të garancisë sovrane, shtetërore, që do të jenë të ripërtritshëm në vlerën 100 milion euro për kompaninë e shpërndarjes së energjisë elektrike në fund të këtij viti dhe 100 milion euro të tjera në fillim vitit tjetër për të siguruar pikën 1 dhe pikën 2. Dashur bashkëqytetarë dhe bashkëqytetare, kur e pyetën dikur një kryeministër britanik se nga çfarë trembej, ai u përgjigj: trembem vetëm nga ngjarjet. Duke pasur parasysh pikërisht faktin se jeta është ajo që ndodh ndërkohë që mund të jesh duke bërë plane të tjera. Dhe këto vite e fundit jeta për ne të gjithë, për pasojë dhe për qeverinë dhe për mua, ka qenë e përcaktuar shumë më tepër nga ngjarjet sesa nga planet tona. Tërmeti, pandemia, dhe tani dhe kjo furtunë e rritjes së çmimit më delikat të jetesës përditshme. E di mirë që tëra këto lënë gjurmë në mendje, në shpirt, por 2 gjëra duhet ju them në mbyllje. E para, ndjehuni mirë që ja kemi dalë dhe keni besim që do t'ja dalim gjithnjë më mirë. Dhe e dyta, mundohuni mos harroni se çfarë mbjellim sot me qëndrimet, me vendimet tona, do të korrin fëmijët tanë nesër. Dhe që nesër fëmijët e sotëm të mos kenë aq pak fat, sa që patën fëmijët e viteve 90, që kur u rritën, korrën ato që u mbollën mbrapsht në ato vite. Ne duhet që të mos kërkojmë asnjëherë rrugë të shkurtra që nxjerrin gjithmonë gjatë.